Apo te lavanderia të rritë dollapi. Këtu, këtu. Pa në që mënyrë do ta sjellin këtu? Po hajde më për ore, hajde të tentojmë të gjitha. Ndjekim derisa të vinë këtu. Ose i themi Brikenës. Po e fus poshtë kësaj tende, sa e jotja është kjo? S'ka rëndësi. Është BMW-ja. Budallai më i madh në vend. Mercedes-i. Dale këtë ishme. Se mbaja, mbaja. Mbaja, atë. Mbaja peshën edhe. Mbaja, mbaja. Okej. E në merr dhe telefon pastaj. Okej. S'më merr as mua këtu zemra, imagjino. Te lavanderia, atëherë, te lavanderia. Se e mbaj unë. Dil prapa ndaj nga... Jo, jo, jo. Do thyesh, do thyesh ke kurrizin keq. Po. Dil andej, dil andej se ndaj peshën këtej. Dil nga dora. Okej. Të... Ore, këto unazat e tua, ma hoqe zarin o zemra. Je holluar të ishë kështu, apo? Po prit, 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 prit. Kë do sjellë është lavanderia, më mërë? Ha? Kë do sjellë është Kam lavanderia? përshtypjen mund të shtyjmë Brikenën të sjelli dikë aty. Do të dëgjoj Brikena, tha? Do të dëgjoj Brikena? Po nga ata më shumë shanse me atë kemi se me Kristin. I them një Brikit të mësoj kësaj të res. Levatriça. Po a do ajo e reja ta mësoj? Apo ti themi që të më? Hmm? Po, pri, hajde, hajde pak, o zemra, hajde pak. Se di ma mund të futet kjo si lider e re të them do të mësoj se nesër do jesh aty. Se do të gjetur një mënyrë si do sillet te lavanderia. E kupton që të unë mos rri të pres kot atje se mund të vini për një orë, për gjysmë ore ose do të. ta sjellim sa më shpejt. Atëherë, mund të bëjmë një gjë kështu. Të fshihem te dera e akuariumit, ë? E në qoftë se bëhet gjë, ja futem direkt, ose rri unë mbrapa lavanderisë. Në qoftë se janë duke ardhur, futem direkt në dollapën. Do bërtasim nëse janë duke ardhur, do them një gjë. Okej, të pres te lavanderia unë domethënë. Prit te lavanderia, bëhu gati për dollap, sa ose Okej, po sa të vetëm marrë Doreja që ta bëjmë bashkë. Po.